Vjen një moment në jetë kur shumica nga ne martohet. Historia jonë është shumë e thjeshtë, e zakonshme. Ne jemi njohur në dasmën e një miku tim. Duheshim shumë, dhe nga do që shkonim, bënim dashuri. Na, të ka zababa im. Nuk e kam iden se çfarë më tërhoqi te ky. Po vërtet, çfarë shtyn dy njerëz të lidhin jetën e tyre? Hajde të çojmë në shtëpi. Unë do të çoj në shtëpi. I ke qenë nga më të mirët e kam pas ndonjëherë këtu. Pse se të troqa me nopër më? Unë kam atë drejtë, jam gruaja jote. Se ti pse s'të besoj dot? Pse s'të vjen zorë? Ti më mslesht a unë, sa unë dhe. Pse? Jo. Dua. Ku po shkon ti këtu? A ti ku shkoj për ditë me zemrën punë?